Kodoli Roma në një konferencë për shtypje do të thotë që do doli lista e dashnorëve. Si. Lista e dashnorëve, se mos keni ju në një kështu e qytetarëve. Dashnorë, kush ka parë, ka dashnorë, po të i morë. Kush ke parë, s'ke zjo. Parëja, italiani ka thonë, Dërgjon Leger. Parëja që ditë. Italiani ka thonë këtë, Dërgjon Leger. Dërgjon Leger.